njëjtën kohë, mungesa e politikave të paktën prej një viti që dihet dhe kryeministri ka dhënë alarmin dhe këtë pjesë shquhet, prej një viti nuk ka asnjë politikë që praktikisht nxit përdorimin e lëndëve alternative. Pra diversifikimi i burimeve të energjisë. U përmend deri në mbledhjen e Ballkanit të hapur, mbledhjen e fundit, u përmend që do të mobilizohen hapja minerave në Shqipëri për të prodhuar energji në Serbi. Çesharaket, se kishim mundësi dhe kemi mundësi ta përdorim këtu. Tjetër, teci i Vlorës vazhdon të jetë një investim 150 milionë euro, vazhdon të jetë pezull dhe merren me qira pajisje tjera që kanë probleme. Nuk e di në krahasimin e kostove, nuk e di a dalin aty aty. Pra, ana duhet se teci u ndalua për shkak të ndotjes. Për çmimin e lartë të lëndës parë naftës dhe pamundësisë për ta shndruar në cikël dytish për të përdorur gazin. Tjetër, vendet që nga kalon projekti TAP kanë Grecia dhe vendet tjera mbajnë 1% të prodhimit që kalon për ta përdorur në tregun e brendshëm. Ne s'kemi asnjë hap. Pra ashtu një studim që ka financuar Bashkimi Evropian për gazifikimin, që akoma s'është publik, ne nuk kemi asnjë hap që tenton të diversifikojë burimet. Fotovoltaikët? Fotovoltaikët ka një hap, po ajo kërkon vite për të bërë efektiv. Po, se ka dhe një problem, ne kemi një gjyq arbitrazhi, mos gaboj, me një nga kompanitë të cilat synonin që ta bënin një gjë të tillë, e cila ky projekt është dhënë, nuk e dim çfarë kosto do ketë kjo. Pra shkon arbitrazh, arbitrazhi vendos. Para në tërësi, pa fol pastaj për problemet me transportin publik, problemet me makinat elektrike që u përmendën që s'ka asnjë masë të stimuloj, deri edhe treni loder i fëmijëve në parkun e Tiranës është me naftë. Kështu që mungesa e politikave në këtë fushë ka sjell këtë situatë ku bashkuar me keq menaxhimi dhe me krizën botërore vim tek çmimet pa kontrolluara e tjerë. Në fund fundit mos harrojmë që volumi i energjisë së importuar vjetore është aty i barabart me volumin e humjeve që ne kemi. Pra praktikisht ne blejmë sepse keq qeverisim sistemin, keq qeverisim kompaninë dhe jemi larg atyre standardeve që pra nuk mund të thuhet sot, nuk mundet do